Po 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 po. Never going home, zoi zotrin nga Kungs, janë këta që shkojnë asnjë në shtëpi. Marrin telefon nga rajoni policisë, jam më merr, ne jemi ndyshe sonte këtu. Çdo të marr nga ora 18 deri në orën 20. Kungs, është nga Kungujt. Po, është nga Kungujt. Kungujt anglisht. Mirë, kemi në studio kush erdhi? Po, vino specifika sepse erdhi në parka. Erdhi në parka. Radi që qohet shkon tek në përka, zonjë zëtrin. Për të psyur popullor që bashkë. Sot, po ti e di shumë nuk i tregoj se shabdoj sot. Një shumir. Gjdo javë ne nuk e tregojmë se shabdoj. Ti si tregon këmba, cini në përka, vërte. A tjetër. Shumë mirë, për para se shkon. Angela Bagia, ti ke një emër që mund të funksionon edhe në Itali, po mendoja. Bagia, e ke parasysh. Në fakt, kuptimin e vërtet e ka shumë të smershëm, me të drejtën. Nuk doja të shkoja atje. Ku po vini tani nëpër koridoret e radios, po më tregon një histori me Stalinin kjo. Sepse kishë lexuar një libër para pak ditësh, dhe kishë bërë përshtypje një histori që nuk po ditet si ta tregote. Por ndërkohë më duket se ju unë e di këtë histori, po është histori e vërtetë. Mirë, kjo duhet të ketë ndodhur diku nga viti 1949 i shekullit kaluar, pra rreth 6 vjet para vdekjes së Stalinit, kur ata ranë rehat, por tregojnë që lideri suprem i Bashkimit Sovjetik ishte një njeri të mërshëm, i cili i trembeshin shumë prej ushtarakëve të tij dhe i ka të mbledhur natën në cilën po flasim, ka të mbledhur gjithë bashk në një, po themi, presidium të madhë. Kështu dhe aji po flet është aji në atë foltoren kryesore. Ndërkohë që gjithë në heshtje dëgjojnë Stalinin, baba Stalinin, si që njënim dhe në këtu në Tiranë. Dhe dikush të shtim nga mesinu. Një të shtim e vogël, po, dhe Stalinin dalon. Shikon majtas, shikon djathas, shikon drejt. E bezdisim. As një piptim, thot, kush të shtiu? As kush në flet. Atër e thret, toga e pushkatimit, reshti par, qon kom! Jo. Gjithë të reshti par vdes në plumbat e mitralozit. Kush të shtiu, po them dhe njëherë, pyet Stalini. Shikon majtas, shikon djathas, as kush piptim. Reshti dyt, gati tu! Qon kom? Ka aq shumë gjak, sa është e patregueshme. Dhe sa bëhet gati për tirur reshtin e tretë, kur njëri atje nga mesi turmës, ai thot: "Më falni, thot. Shoku Stalin, unë të shtiva." Ai hesht një moment, thot: "Shëndet, shok." Shëndet. Edhe vazhdojmë pasaj fjalimin. Kjo është. Pra, vetëm një moment u vrarë. Tironi gjela. Të tironi gjela. Ai do të thotë ishte një njerëz normal, një njerëz mirë, kur mos e gjithë. Do të thoshë shëndet, atë tjetër këtyre sa mbante. Ja, pra, kultura, për të treguar i kulturuar duhet ka tjetër dhe të vrasësht në jërë. Pa tjetër, po, në fund fare u morë veshë. Në fund fare këta rështi parë dhe rështi dytë kalojnë nga mbi emëri. Ndryshe, Top Albania Radio.